Mem 7. Mem 7. Po. Edhe na ka dalë më mirë. A kemi dalë kështu veç kur jemi martuar? Asnjëherë. Kur e ke pa ku harnuse? Vesh ditën e martesës. Këm duron më shumë. A duron? Allall. A po shoqë po. Më mirë më qet. Përshëndetje. Çish jeni? Mirë faleminderit. Çish po kaloni? Mirë. Na vjen mirë. Sin Kosov. Sin Kosov. Përshëndetje për ju. Përshëndetje për ju vet. Ju pam pres largu çift i lumtur na duhet. Ai nik sot lumtur çdo herë veç. Çdo herë jemi të martuar. Jemi mashkull jemi gjithmonë të lumtur. Sa jeni të martuar? Jemi qysh vitet 97. Koha shumë. 96, 28 vjet e bën. Ne vjet jau le të pasi. Çishën e ftuqshë? Mem 7. Mem 7. Po. Edhe na ka dalë më mirë. Shumë më mirë. Si më pas njëftu bashkë, më po, më kalu më asë mirë ti. E ki qëllumë si ti? Shumë, për mu po, shumë. Ka në patët si ti? Botra, botra ime madhe, po, në kam në të. Dhe me thonë, parëndëru se i e ka qëllu? Botra më vjerën, më babën e këtia, ta kanë institu për të të të. A më ndërgonë, në takim të parë, a kemi dalë kështu a veç kërë i të martu? Asë mirë. Kërë e ki pa ku kërënu se? Vesh ditën e martesës. Qështë duke një tjetëri, kërë e ki një po? Ashtu, a? Nuk është që së godok, ashtu keq, po prej artë po njërën ku ta shesh, pal po asë një herë. Jo, pëlqimi po, po kështon nuk isë. Kjo është shpreja, mu më një herë më thonë që jam e dashërune ose më pëlqeve këtu. Po mirë, mirë, shumë dhej tash, kemi shku ma mirë, mo. Si, shiri këto martesat e tashtet, kësaj kohë, që më divërconë shumë shpesh. Qërë, sërësat shumë e fështirë më folë edhe për martesin e kohët. Nuk është keqë, zgjedhët i kanë shumë mirë, koha është ma e mirë, po për e njën nësë për janë të vendosët. As vajzët, as djemët. Për që të kohës mund është më thonë asë një qonë. E fështirë, shumë e fështirë për krejtë. Ju ku jetoni? Në Shtotgartë. Shtotgartë. Jemë qështë vitët 1992. Këtë 33 vitit është për bom që jetohem shtë të kartë. A ti jeni me fëmi, me gjithë? Kemi 4 fëmi, kemi 2 vajza dhe 2 djemë. Fëmë djetë, respekt për juve. Kalomia, shkojnë shkollë, aktivitetë, ma shkorti jemi të nëzhe, po si gërbet nga unë i shpjetën. Tham realitetin, Kosovë është Kosovë, në mërmohë gjithmonë. Me gjithë se në vimë shpesh, kohë të fundin, firëm si një patë mësit, është po vimë ma shpesh, po kështë është jetë atjelë. Me një shpresë, me një qëllim që këthejmë njëherë për gjithë mbohën të. A ka qenë përgjë shtirë gërbeti kërë këni marrë rrugën? Shumë shtirë, ka qenë gërbet shumë i frien krasim me tashit, sepse kemi pas munges dokumentacion kërë kemi otuar me dokumenta, pa dokumenta, dhe dhe sa kemi edhe statusin mu më ka duf ofër 6 vite, sepse e mi shku si ka qenë situata këto. Së që se e cika dhe më parë, pa dokumente, pa lidhe, kemi kërku një institus azil kërkus, edhe ajo ka zgjatë dhe 6-7 vite dhe sa në të su dokumente për ta kemi një status më të katë. Tashti kemi dokumente, kemi që si tashtë, pa i këmë ratu, kemi punë, ma shkurt jemi të knjohë, që po, mollin e me gjithë morë për Kosovë. Sekundisht, përën i dytë? Po. Po, këtë për nënë regullisht, une me orartë të caktuar. Kemi një firmë të vogël, për ohej që unë këtë 10 vite, që që është në kuadruar edhe në firmë. A, këtë për të pas këtë shef burin, a? Pa. A, shë më mirë, më pas shef burin? Shef edhe pëndurë është, dyja ti ka bashkë, dyja ti ka bashkë. A, i shtirë si shef kështu? Ja, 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 ja. E si burë, a, shtirë? Ja, më morë si burë, s'ka shantë. E ka prish në herë? As nuk vjen në pytje këtë diskotim. Asë nuk diskutohet e prishja, asë ja, ja. Asë njerës të kam halal ju kohë. Ja, shumë, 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 shumë. Por djerë me sot, shumë mirë, shumë mirë. Qështë qajo dashnia e madhe që keni ju që sa prishni një tjetërit, që e duroni? Dashnia e madhe, kjo është një i qitë. Unë jam pak ngut në pak shpejt, po edhe nuk insistoj shumë me, a më pak jam pak e goqme. Këm duron ma shumë. A duron, halal. Ma një ma qëtë. Ma një ma qëtë. Kjo është ma i durushëm është për shembol. Ma i durushëm është. A përshë... Edhe unë nuk ja prishtje, po du më thana, ma kjo është ma i durushëm shumë si unë. Unë nuk jam i durushëm e sakë. Sa po durojnë sot qiftet? Asë një grimë, asë një tro. 33, asë një tro. Sot po durojnë sot qiftet? Sot ta kanë korën ma mjësë e na që kemi posë.
një njëftu për para, kanë vizitu, po shkojnë një kohë gjatë bashkë. Këta kanë ma mirë se na për me jetue, po nuk po di, që ka hup. Nuk e di. Na kemi gjetë vjetër pa njëftu asë njëherë, pa një një tjetër asë njëherë dhe kemi gjetë vjetër. Edhe kemi pas ma të fështirë, kemi me njëherë ose jo martu, mas i viti këmë dalë në gërbet. Kjo ka qenë atje, një vitë kam nëjtu e martuar, atje po mirë. I mesha me fillime me fëmijë shkoj këtu. Se vështirë është gjithë gërbeti është i vështirë për edhe kur të plakësh është i vështirë, si fillimi, si mbarimi. Po tash kemi gjetë vjetën atje, s'kisha bën. Ai nuk po vjer, vjerri hala. Jo. Akoma. Jo, vajzë dhe kom. Po bo. Po. Vajzë gjith... të kemi më të mëdha apo janë të shkollu. Ha? Djalën e kemi më të ri. Hala si po martu? Dashnorën e ka bë po martes jo. Dashnorën. Jo. A keni qenë që... A është nga shqiptare në palë që përgjithë? Shqiptare. A i kush përngu që mështë të shkonë shqiptare? Pas për fëmi? Qërë, për një prind koha jonë, është pak e fështirë. Më njerë nuk mundës më dhënë që jemi, e pranoj për du më thënë të uaj. Si insistimi ju një është gjithë, të mom, kombin tonë, cenët tonë, traditët tonë. Sa në vazhdo nuk din kërkosh, ama unë kam qefë. Po dhe të kishë marë të ujnë, s'kishë e bëndë të të pajtosh më qunin. Kam realitetin, unë e insistoj që të mos pajtohëm, por për jalam kohës, sepse fëmijët e mi i kam eduku edhe i kam tregu se lërin e keni nga baba, nga nona, pra ndaj të keni kujdes me ka të martohëm, e mija është e të mija që të martohëm e shqiptarë, ka shqiptarë, si në diasporë, si këto, pse mija prish shefin momë, se babë, pse dhe vetën e ratin, po, koha, në bëndë vetën, më gjithësën nuk pajtona. Nuk, jem kundë kësaj, po nësë ndodhë, s'kem qëllë barë. Ashtu është, a i pranimi të një thash, prindi nuk e pranon asë një të keqen. Asë një herë. Po për tash kur ta një të stona i me... Do të pajto është pa tjetër. Nuk duhet për njëzë mi, po? A duhet për njëzë mi? Fillimin, dëshirën se kam, me të vërtetën, me folë realitetin, dëshirë së kam me të huaj. Se për fillimit ta kanë edukimin Shqip. Ne flasim Shqip në shpi, fmi tonë, vajza ma 26 vjeqet, din të shkruaj, të ledzaj Shqip. Gjitha. Kjo është edukata juaj që ja keni dhënë si fëmijë? Edukata ky ka institutu më tepër. Si televizionin na 28 vite që jemi televizor gjermanisht në shtëpinë tonë. Sa mund me arrit tash nuk e din askush. Por deri këtu është mirë shumë, në rregull. Do të thonë që keni dëshirë gjitha këto tardita ti ta shikojnë familjen. Gjitha. Do e kemi. Kjo është rregullja. Pra të rgoni, ajo, të redikush në drejka, në darka, në Kosovë, që të zakjetë, së ditë. Familjartë po, të afërmit po. Kemi vlane, dy të zakonisht, së dhe mos nusë ati, ka shumë respekt në dhe neve, në bënë gjithë morën, drejka, në darka, pa më vërësi se në jemi livizi, ka e kemë që jemi rëtita, ja prape vërën, në si sot i thamë që mos të bënë, po janë apaj shërëm janë. Ajo, dojë ma shumë na, juve, ajo, dojë ma shumë juve, ajo neve. Na i do ma shumë, për dashni na i do ma shumë, a mo respekti është. Së njemi të hasit. Atë hasit? Ne kemi halohat traditën buke krypë e zemër. Jini, po që ha një kvitësa, këmë të qërë? E kemi atë për familjart të ngusht, po, e kemi halohat për malak, kanis ka pak mo rallu, po mirë është, nuk është kështë. Për neve është mirë. Se dë gjani e gjekon, gjekush nuk i ka njejta familjen për shembol. A më mirë për dje që ta është mirë. Fakti këtu që mu personerë më pengon dashnia në kostin kaluar. Kjo mu më pengon ma shumë, sepse, së dish, pjallam kohës, këta nuk po thave që po kam dëgjua për tjerë, sepse, po mos jemi ka shumë dashnia që ka hub mes veti, e ndë akoma sot nuk po, po i besoj, po shpresohëm një kohë që të vjetë dashnia si që kemë qenë për para, si të mbas pas luftë të ka qenë një dashnia mija, si që ka përritu gjithë kushi, po, kja është realja. A për emri ka një mesaj për gjithë diasporën të gjithë? Mesaj e për diasporën të adumë njëni tjetërit, për nëmë për vendin tonë, edhe mos të arromkuar vendin tonë, aty ku kemi lindë, sepse ajo është krenaria dhe armja e gjithë personit që më ndonë të armën. Sigurisht krenaria jeni dhe ju, që na knaqëni e vini këtu dhe na zbukuroni Kosovë. Na jemi edhe matë njënë ku ju shumë juve të lumëtër edhe happy. Rënderis që, mesaj juaj? Mesaj jem është me gjithë pasurin që ta jep gërbeti se për në njëri për qatë pasurin.
me vend lindje s'ka askund. I lutë nga gjithë shqiptarë, vele gjuhën të arruajmë Shqipe. Ti për cjellë i familë, vele gjuhën Shqipe. Sa dhe po këtë ashtë nuk mundën të mbojnë krejt, gjuhën vishë mos të arruajnë gjuhën. Krejt fëmijë të dhja s'posh, le të aflasin gjuhën Shqipe. Kjo është për mu. O dhe kjoj vend i Kosovës, le të bëhet ma i mjen krejt botën. Mesajë, jaftë të mirë edhe, e. Ishola, po dhe gjojnë disa. Pun që barë gjithë shqiptarëve të Kosovë si uroj e të lullëzaj Kosovat bëhet ma mja se gjithë kundë. Ta du ma shumë njojë tjetën edhe mës bom krasime se zë, por ta du njojë me tjetën maksimum. Fajmë dhe shumë. Lëtë bëhet ma mja për Kosovën, për gjithë shqiptarët. Fajmë dhe të lullëzaj, për që me mja. Pun që të dashurit. Respekt të bëjuar.